Si pas ekspertve, mbajtja urinës gjatë natës mund të qojë në probleme serioze shëndetësore. Ekspertja e shëndetit intim. Stefani Taylor tha se nëse keni të urinoni gjatë natës, ka disarësue përse nuk duhet të ambanja të. Ajo tha, mund të jetë zhgënjyese kur fshikza juaj ju zgjon gjatë natës, por mbajtja e saj brenda dhe rënja përsëri në gjumë mund të çojë në probleme serioze shëndetësore. Fshikza mesatare të rriturve mund të mbajë dy gota urinë për para se të konsiderohet e plot, gjë që mund të zgjasë deri në dhjetor vuri në duki ajo. Në të vërtet, ajo tha se fshikza juaj i dërgon një mesaj trurit kur është rreth një qerek plot, gjë që ju bënd të zgjohen natën. Ekspertja shëndecore vazhdoj. Megjithatë, nëse e lini shumë gjatë, mund të krijohen bakteret të dëmshme, të cilat mund të shkaktojnë një infeksion të traktit urinar. Nëse nuk trajtohet dhe infeksioni përhapet, mund të kthehet kërcënues për jetën. Injorimi i fshik zësuaj për një kohë të gjatë mund të bëj kërdi me dyshemen e legenit tuaj të shkaktoj thatsit pa dhe mos mbajtje kur ju urinoni pa kuptim. Në mënyrë të njashme, mbajtja urinimit shumë shpesh mund të bëj që muskujt në fshik zën tuaj të mbasin aftësin për të të kurur kur keni nevoj për to. Duke të në mbajtje urinare ku nuk mund të zbrazni fshik zën tuaj edhe kur po shpërtheni për të shkuar. Siguroni që të zbrazni fshik zëntuaj para gjumit dhe më pas të vendosni vetes një alarm për një orë para paras të zjojni duke pasur nevoj të urinoni. Bëheni këtë për disa netë më radhë dhe më pas filoni të ashtyp një alarmin të uaj gjdo 2 ditë. Duke bërk të ju do të fitoni më shumë kontrol në bifshik zëntuaj dhe shpresojmë që përfundimi ishtë ja dilni derin më gjesë. Por siguroni që të mos vendosni të njëtin alarm për shumë net me radhë. Kjo mund të trajnoj trurin të uaj që të ju zgjoj vazhdimisht në atë kohë.